Me librin e gravur me ngjyrat e kohës nga Ajnei Bërhysaj, po lexoj poezinë Ëndrrat e jetës. Nëpër rrugët e pafundme, zemra rreh si e marrë. Janë ëndrrat e jetës, me dritëhijet e dashurisë. I ndjej në palcën e ashtit, në zemrën e etur, në mendimet e heshtura prek ëndrrat e thekura. Më shfaqen dëshirat në shpirt si gjemba murrizi. Harkim mendimesh ndjej në palcën e ashtit. Me krah fluture, stinën e shpirtit përqafova. E më shfaqen kujtimet me agime mashtruese. Në mendimet e zhurmshme, me ikjet e heshtura, e prek lehtas kujtesën. Stinët e jetës janë si retë e bardha. Ajnei Bërhysaj, lexoi Artemis Prifti.